Ok, tashtë një avim e këthy prej Kosovës. Edhe prej ujë të Rëgovës, më falë masuari prej Tusit, në ujë në Rëgovës, ma ndenjë po në ujë në Ulqen, tashtë në ujë në Santa Cruz, në Kaliforni. How many glasses now are you in the gym? Yeah, I'm going to take this one.